Mirë, jemi këtu në ambient shumë të veçantë. Shikojmë sot se çfarë mendojnë berberat për sa i përket kampionatit evropian. Këta dinë më shumë sepse flasin shumë për topin dhe jo vetëm. E shikon kampionatin evropian? Patjetër. Është kampionat shumë i rëndësishëm edhe shtym dhe kohën. Çfarë mendon për këtë kampionat? Është shumë i rëndësishëm edhe për njerëzit mas kësaj pandemisë, është diçka që edhe kalon dhe kohën mjaft bukur, dalin, shohin ndeshjet. Si duket si kampionat? Shumë i fortë, ka ekipe shumë forta. Çfarë ekipi? Ata që janë tani në lojë janë shumë lojtarë të fortë, edhe që kanë fituar Championsin edhe. Kush t'ka lënë përshtypje? Lukaku, shumë sulmues i fortë. Kampionati nuk është se ndjek shumë vazhdimisht, po që mundohemi, mundohemi. Ti besoj shikon stilin e Flokës, s'ka mundësi. Po patjetër. Trendi dhe Reja, ato i nxjerrin lojtarët. Kush jetë më mirë? Ronaldo? Ronaldo është ai që i shfaq më shumë. Sa David Beckham ka ik tani. David Beckham ishte ikona dikur, tash s'është më. Kush e fiton kampionatin, si mendon? Vetëm Franca mos ta fitoj. Po ju që qeteni, shikoni kampionat? Po, shikoj. Tifozëri për Francën. Po pse Franca? Po ka ekipin më të mirë dhe do e fitoj, kështu mendoj. Si po shkon kampionati? Për mendimin tim po shkon shumë mirë dhe jam duke e ndjekur tani se jam edhe ti pozi Francës edhe më pëlqen normal. Kush lojtar nga Franca të pëlqen? Lojtari më pëlqen më shumë Mbappé. Mbappé. Po. Me Griezmann jo? Po dhe Griezmann më pëlqen, po më pëlqen kur është te Barcelona, se jam ti Mbappé çfarë shpejtësie pe. Normal. Si ishte? Normal, shumë i mirë dhe mund shumë gol në çdo. Çfarë mendimi ke kush e fiton? Anglia. Po pse e fiton Anglia? Duket më mirë nga gjithë. Domethënë këtu në Berberan kur vjen vetëm muhabet e sporti ku diun. Kjo që ka tema. Vetëm i themi na qeth kështu edhe pastaj fillojmë sportin. Po në lojtar që të ka bërë kështu. Përshtypje. Mount. Good player.